Studenti vdes për 25 minuta pasi pësojt djegje ekstreme nga djeli dhe rinjallet prapë. Mjekët bën në zbulimin shokues. Një student i Universitetit Britanik vdicë 25 minuta pasi pësojt djegje të rënda nga djeli. Ishte dita e par e Charlie Vincent që punon të si mësues kanoe në një kamp veror në një hamshire në Shëbaa kur ekspozimi i djelit pësoj djegje të shkallës së dytë në kambë. Drejtues e kampit e quan 20 vjeqarin në një spital, ku u zbulua se a i kishe gjithashtu pneumoni në mushkri. Charlie, një student filmi në Universitetin D. Montford në Leicester, operua për infekcionin e frymarjes, por familia e ti i tha se gjatë operacionit a i pësoj një arrest kardiak, një mini goditje dhe zemra i taloj për 25 minuta. Motra, 24 vjeqare e Charlie, Emily, ta se mjekët zbuluan se Charlie kishte një zemrë të zmaduar e njohur gjithashtu si kardio megalia, e cila bën që zemra të punoj më shumë se normalisht. Mje këtë dyshojnë se a i mund të kishte pasur këtë gjëndje që nga lindja, por u deshë diçka, si një infekcion i frymë marjes që ajo të shfaqej. A i kaloi rreth një javë në një komat të induktuar, ku mjekët kishin frikë se do të kishin nevoj për një transplant urgent organi për zemrën dhe të dyja veshkat. Por, rekuperimi ti ishte një mrekulli për të gjithë mjekët. Dhe të enten, do këthehi në shtëpin e ti në mbretërin e bashkuar, edhepse a i do të vazhdoj trajtimin e ti në shtëpi, mjekët deklaruan se më vonë do të ketë nevoj pa tjetër për një transplant zemre.